përshëndetje ekspertët e mi të dashur të matematikës. Si ju kam sot? Mirë se po takohemi sërish me mua mësuesën Ariet Bajrami. Sot së bashku do të mbajmë njësi nga lënda e matematikës, ku do të flasim për mbledhjen e numrit 4 shifror me një numër 1 shifror. Pra kemi të bëjmë me mbledhjen e numrave. A jeni gati? E janë pra. Kë kemi me vete? Zimbën. Zimba, si një ekspertë në lëndën e matematikës, jufton që të punojmë bashkë me të. Me zi kam pritur që të takohemi sot me ju. Prandaj, a jeni gati të vazhdojmë të mbledhim numrat së bashku? Ju tash më Zimbën e njeni. Ju e dini që ne kemi shumë punë për të bërë, prandaj kemi nevojë edhe për ju. Kush nga ju dëshiron të ndihmoj bletën Zimba? Jam shumë e lumtur të dëgjoj këtë gjë. Të bëj një përsëritje të shkurtër të asaj që kemi mësuar më parë së bashku. Pra, në orën e fundit ne kemi bërë mbledhjen e numrave. Pra, çfarë kemi bërë? Kemi bërë mbledhjen një numri 4 shifror me një numër 1 shifror. Mirë, po këtë gjë kemi bërë në mënyra nga më të ndryshmet. Pra, siç vërehet, kemi bërë mbledhjen e numrit në formë në shtyll, njëra nga format që ju pëlqen më së shumti. Pastaj, kemi ndarë numrin 9 në dy mbledhor të tjerë. Tjetër, ju kujtohet ndonjë njëra nga format e tjera? Në boshin numerik. Dhe, kemi bërë edhe problemet me fjalë, pra si që po i sheni edhe në ekran. A ka ndonjë njëri nga ju që nuk i kujtohet ndonjëra nga format që kemi përmendur? Në rrasë se nuk i kujtohet, atëherë kemi sot detyra dhe mënyra të ndryshme të cilat besoj që do i përforcojmë së bashku dhe në këtë mënyrë të gjithë ne, pa dallim, do të bëjmë mbledhjen e një numri 4 shifror me një numër 1 shifror. Kjo është Zimba. Këtu kemi numrin 2. Plus 7, pra mbledhori i parë është numri 2, mbledhori i dytë është numri 7. Çfarë duhet të gjejmë? Duhet të gjejmë shumën. 2 plus 7 sa bëjnë? 9, pra. Po të shohim? Ju duket vetja se në klasën e parë të vazhdojmë me numra pak më të mëdhenj. 52 plus 7. Çfarë vërejmë të kjo detyrë? Vëreni me kujdes. Prap ne kemi mbledhorin, dy mbledhor, pra kemi shifrën 2 dhe 7. Pra vëreni, kemi shtuar dhe 5 vjetëshe. 52 plus 7, në mbetit barazimi, sa shuma? 59. Pra shini, këtu kemi shtuar 5 vjetëshe, edhe tek shuma kemi shtuar 5 djetëshe. Të njëjtë gjë bëjmë edhe me numrin 3 shifror. Pra çfarë kemi shtuar tani? Për dallim nga detyra e dytë, ku kemi 52 plus 7, tani kemi 652 plus 7. Pra kemi shtuar çfarë? Kemi shtuar 600-she. Tani tek rezultati shtojmë prap 600-she. Pra kemi rezultatin 659. Në këtë formë, ju e dini mirë që kemi filluar nga njëshët. 2 plus 7, 9. 52 plus 7, 59. 652 plus 7, 659. Po në rrasë se kemi numër 4 shifror, a mund të bëjmë të njëjtën gjë? Të shohim pra. Kemi numërin 9652 plus 7. Pra, një numër 4 shifror me një numër 1 shifror. Dhe si mund ta mbledhim këtë? Pra, duke u bazuar në mënyrën që pa më lartë, tani kemi shtuar 9 mishe. Dhe në këtë rast, të njëjtit rezultat, vetëm i shtojmë numrin 9. Pra, 9652 plus 7, bëj 9659. Në këtë formë, ne kemi mësuar një mënyrë tjetër, pra për dallim nga mënyrat e tjera që mësuam deri më tani. Ju duket të thjesht? Sigurisht.
Detyrat e tjera që ju keni në libër, në librin bazë në matematik, i keni në formën e ngjajshme. Pra shihni, 58 plus 5. Sa bëjmë 58 plus 5? Kush më thot? 3. 8 plus 5, nga e morëm 3-shin e? Shqipra, 8 plus 5 bëjnë 13, 3. A një në mendje, 5 plus 1, 6. Pra rezultatin kemi numrin 63. Po qëfar duhet të bëjmë tani? Në mënyrë që të mos lodhemi fare në logaritje, atëherë ne përdorim mënyrën si kur bleta zimba. Pra, këtu kemi shtuar 400-she, ndërsa 2 numrat e tjeri kemi të njëjtë. Pra ndaj, edhe të rezultati shtojë numrin 4. Pra, 458 plus 5 është barazi me 463. Po, këtu qëfar kemi shtuar? E vëreni do? Pra shini, për dalim nga detyra lartë, këtu kemi shtuar 3 mishe pra. Dhe në këtë rast kemi 3458 plus 5. Sa është barazimi? Shuma është 463, apo? Sigurisht fra, shtojmë dhe mishet 3463. Në këtë rast, mbledhori i parë është 3458, plus mbledhori i dytë, numër një shifror 5, dhe barazimin kemi 3463. E kuptua tani? A jeni të gatshëm të zgjedhni në detyrë pa ndihmën time? 64 plus 9. Po e provoj. 4 plus 9? 13. 3 a 1 në mendje. 6 plus 1? 7. Pra, 64 plus 9 qenë ka e barabart me numri 73. Po tutje, qëfar duhet të bëjmë? Po, pra, tani jam i sigur se i keni kuftuar numrin 73 përshkruaj. Dhe qëfar kemi shtuar këtu? 700-she, të njëjtën gjë bëjmë dhe të këshuma. Po, të këmbledhorët e tjerë, tani qëfar kemi shtuar? Kemi shtuar 5.000-she. Pra, në këtë ras, kemi numrin 5764 plus 9. Cila shuma? Është numri 5773. Ju lumë pra, detyrat e tjera të cilat i keni të ngjajshme në librin tuaj, ju sugjeroj që t'i zgjidhni ju personalisht. Kurse në detyrën e radhës kemi të njësojmë shumën e numrit më të vogël 4 shifror dhe numrit më të madh 1 shifror. Ne në orën e kaluar kemi gjetur se cili është numri më i vogël 4 shifror dhe cili është numri më i madh 4 shifror. A ju kujtohet? Cili është numri më i vogël 4 shifror? Zimba e ka në duar, ajo thotë se është numri 100. A është e vërtet kjo gjë? Pra, numri më i vogël 4 shifror. Numri 100 ka vetëm 3 shifra. Pra, numri 100 është numri më i vogël 3 shifror. Cili mund të jetë numri më i vogël 4 shifror? Numri 1000, pra. Atëherë, kemi numri 1000. Numri më i vogël 4 shifror është numri 1000. Kurse numri më i madh 1 shifror, cili është? Sigurisht është numri 9. Edhe Zimba ka të njëjtën përgjigje ngjajshëm si ju. Prandaj, nga ne kërkohet që të gjejmë shumën e këtyre dy numrave. Në këtë rast kemi numrin 1000 dhe 9, pra mbledhori i parë dhe mbledhori i dytë. 1000 plus 9 sa bëj? E gjeni ju dot? 1000 plus 9 bëj 1009, pra edhe Zimba ka po të njëjtën përgjigje ngjajshëm si ju. Tani me Zimbën kemi dhe një formë tjetër se si mund t'i mbledhim dy numra, pra një mënyrë tjetër. Ju e quani ndryshe mënyra me klapa. Apo jo? Ne do e quajmë sot mënyra e zimbës. Pra, klapa do t'i logarisim si kur janë një shtëpi e bletëve. Dhe ne do të vendosim se çfarë do vëmë brenda tyre dhe çfarë do mbetet jashtë.
A jeni në rregull? E jani pra. Kemi detyrën 5648 plus 8. Pra cili nga këta është mbledhori i parë? Është numri 5648. Po mbledhori i dytë? Numri 8. Pra detyra jonë është të gjejmë shumën. Për ta bërë këtë gjë, mos harroni se kemi mënyra të ndryshme. Ne po e hapim shtëpinë e Zimbes. Dhe çfarë do vendosim brenda? Do vendosim mbledhorin e parë, 5648. Ndërsa këtë mbledhorin e dytë, për ta pasur ne më të lehtë mbledhim numrin, atëherë do ta ndajmë në dy numra. Cilt mund të jenë ata numra? A keni ju ndonjë ide? Dikush nga ju thotë se mund të jenë 4 plus 4. Po çfarë kemi thënë ne orën e fundit? Kemi thënë që të shikojmë numrin, shifrën e njëshëve. Pra, kemi shifrën 8. Dhe sa duhet të shtojmë që ta bëjmë 10 që të plot? Pra, 2. Pra, ndaj ne numrin 8, mbledhorin e dytë ndajmë në 2 plus 6. Dhe në këtë formë, numrin 5648 dhe numrin 2 i vendosim në shtëpinë e Zimbes. Kurse në kopshtin e saj, na mbetet numri 6. Pra shihni, gjithmonë kryejmë veprimet që janë brenda kllapave. Pra gjithmonë së pari, fillimisht përfundojmë veprimet që janë në shtëpinë e Zimbes. Pastaj dalim në kopësht. Dhe për ta bërë këtë gjë, ne bëjmë llogaritjen. 5648, kur shtojmë 2, çfarë shumë marrim rezultatin? Pra kemi numrin 5650. Pra, me mbledhjen e këtyre dy numrave, ne kemi numrin 5650. A kemi përfunduar një detyrën? Tani dalim në kopësht, pra. Plus 6, numrin 6, lulet që i kemi në kopësht, plus 6, 5650 plus 6, sa bëjnë? 5656. Pra shihni, kjo është mënyra e Zimbes. Pse po e quajmë kështu? E para që ta mbani ju më lehtë në mend, dhe e dyta për arsye se ka të bëjë me shtëpinë e Zimbes. Pra çfarë ndodhet brenda në kllapa, është në shtëpinë e saj. Kurse ajo që ndodhet jashtë, është në kopsht. Asnjëherë nuk duhet harruar që të mbledhim të gjithë numrat. Të vazhdojmë? Tani ju në librin tuaj keni detyrat të ngjashme sikur kjo që e zgjidhëm me Zimben. Pra, kemi numrin 5678 plus 6. Dhe numrin 6 e kemi ndarë në 2 numra, në numrin 2 dhe 4. Pra, shihni, kemi mbledhur këta 2 numra këtu, në shtëpin e Zimbës, ndërsa në kopësht kemi dhe 4 lule të tjera. Pra, 5680 e morëm nga mbledhja këtyre 2 numrave, plus 4 që gjendën në kopësht, dhe kemi fituar rezultatin 5684. Të provojmë ta bëjmë dhe një bashk, pastaj besoj që ju keni kohë të mbaroni detyrat e tjera si ekspertë matematikës që jeni. Kemi numrin 4583 plus 9. Çfarë duhet të bëjmë? Përshkruajmë mbledhorin e parë, 4583. Shikojmë numrin e shifrën e njëshëve. Pra, për çfarë po e bëjmë këtë gjë? Që ta dimë, ta kemi të lehtë ta ndajmë numrin 9. Pra, si mund ta ndajmë numrin 9 në këtë rast? A mund ta ndajmë 6 dhe 3? 4 dhe 5? Jo, pra. Në fakt ne mund të bëjmë çfarë të dua, mirë po për ta pasur më të lehtë, atëherë duhet të formojmë 10 të plot. Dhe për ta bërë këtë gjë, atëherë ne numrin 9 të ndajmë në numrin 7 dhe 2. Pra numrin 7 dhe numrin 4583 i keni vendosur në shtëpitë të Zimbes. Arsyeja është që ta kemi më të lehtë. Pra pasi të formojmë 10 që të plotë, e kemi më të lehtë të llogarisim. Pra kur mbledhim këta dy numra ne fitojmë numrin 4590. Plus 2 lule nga kopshti,
dhe fitohet rezultati 4592. Pra, mënyrën besoj po e keni të qartë brenda në shtëpinë e Zimbës dhe ato që kanë mbetur jashtë janë mbledhur së bashku. Pra, rezultati përfundimtar është 4592. A mund ta bëni detyrën në vazhdim ju vetë? Sigurisht që mundeni. Po në rast se ndryshoj mënyrën tjetër, e keni më të lehtë? Çfarë kemi këtu? Po shohim një tabelë. Dhe në këtë tabelë ne shohim numra të ndryshëm. Për ta pasur më të lehtë, në vend të shkronjës A, unë ka vendosur Winnie Pooh. Pra është Arushi Pooh. Aty ku gjendet Arushi Pooh, ne duhet të shtojmë gjithmonë dhe 8 kg mjalt të tjera. Pra, aty ku ndodhet Arushi, ne shtojmë plus 8, gjithë një plus 8 plus 8. Pra shini, kemi numrin 5432. Çfarë duhet të bëjmë? Plus 8, pra. Nëse i shtojmë 8 këti numri, cila është shuma që do e fitojmë? 5432 plus 8, 5440. Pra në këtë rast, ne, në pjesën e poshme të tabeles, vendosim rezultatet e numrave. Kur marrim numrin ku ndodhet puja, dhe i shtojmë 8. Pra A plus 8, ose Winnie Pooh plus 8, aty ku ndodhet puja. Arushi Pooh. Tani Arushi Pooh është tek cili numër? Ma lexoni edhe një herë se nuk ju dëgjova dot. 3734. Pra, jemi tek numri 3734. Çfarë duhet të bëjmë tani? Të shtojmë 8, pra. Këtu duhet të vendosim rezultatin e mbledhjes së këtyre dy numrave. 3734 plus 8 bëjnë 3742. Pra ju këtë rezultat mund t'a gjeni në forma nga më të ndryshmet, sidomos atë që ju pëlqen juve më së shumti. Po tek numri 2009, kur ndodhet puja te numri 2009, çfarë duhet të bëjmë? Të shtojmë 8, pra. Nëse shtojmë 8, 2009 plus 8, sa bëjnë? Bëjnë 2017. Pra në këtë rast kemi fituar këta numra. Kurse këto numrat e tjerë dhe tabelen e radhës mund t'a plotësoni ju vetë. Këtu kemi tabelen tjetër. Në vend të pus, tani kemi tabela i takon tigrit. Aty ku ndodhet tigri, çfarë duhet të bëjmë tani? Të shtojmë 8? Apo? Të shtojmë 9, pra. Në këtë rast kemi B plus 9. Pra vlera e B-s, shkronjës B është, numrat, janë numrat në vijim. Dhe në këtë rast, aty ku ndodhet tigri, ajo është edhe vlera e ati numri. Pra ku kemi tigrin tani? Tek numri 4523. Në këtë rast, çfarë duhet të bëjmë këtë numër? Të shtojmë numrin 9. Pra 4523 plus 9, sa bëjnë? Tule pa kohë të mendoni? Sa të shpejt që jeni. Pra kemi rezultatin 4532. Po tani, ku ndodhe tigri? Tek numri 7342. Çfarë duhet të bëjmë me këtë numër? Të shtojmë 9, pra. Kur shtojmë numrit 7342 9, cili numër fitojmë? Mendoni pak? Ju lumt. Pra kemi fituar numrin 7351. Pra në këtë rast 7342 plus 9, kemi fituar numri 7351. Po tek numri 3204. Çfarë ndodh tani? Rezultatet e tjera duhet t'i gjeni ju vetë. Shoh se i keni kuptuar dhe nuk ka nevojë të ndalemi më shumë. Kjo tabela është disi më ndryshe. Çfarë ka ndryshe këtu? Vetëm forma. Pra nuk kemi asgjë të ndryshme nga gjërat që bëmë më parë.
kemi mbledhjen në numri 4 shifror me një numër 1 shifror. Aty ku ndodhet zimba, shtojmë sa? Shtojmë 6 pra. Zimba ka këto lule në mbretrinë e saj, dhe ne du të shtojmë dhe 6 lule të tjera. Pra se cilën herë, nëse cilën kopsh që gjindet, shtojmë nga 6 lule të tjera. Ta bëjmë këtë gjë? 2345 plus 6, sa bëjnë? Kemi numri? 2351. Pra njëra ndër format që ne kemi mësuar, 45 shtojmë 6, fitojmë numrin 51 dhe 23 që ne përshkruajmë. Ose mund të përdoni njërën nga mënyra tuaja. Po tek numri 4337, çfarë duhet të bëj? Aty ndodhet zimba. Çfarë duhet të shtojmë tani? Dhe 6 lule të tjera. Ku shtojmë dhe 6 lule të tjera, cili numër fitohet? Pra kemi rezultatin 4343. Pra 37 plus 6, 43 dhe numrin tjetër kemi përshkruar. 4343. Kemi rezultatin të tjera të cilat ju do t'i plotësoni, ndërsa në tabelin e ardhshme kemi 3 shifra të ndryshme. Këtu ju ftoj të më ndiqni me vëmendje. Po themi se poja gjithmonë ka 3999 lule ose kilogram mjalt ose çfarëdo që dëshironi ju. Tigri ka vlerën 3794, ndërsa piglet ka vlerën 6498. Për çdo ditë, atyre ju shtohen nga 6 lule të tjera, pra në kopshën e tyre. 6 në ditën e parë, 7 në ditën e dytë dhe 8 në ditën e tretë. Pra ndajni bashkë me ju do të gjejnë vlerën e luleve që ata kanë gjithsej. Pra, Winnie Pooh ka gjithmonë 3999 lule, po e lëm lule. Dhe shtojmë dhe 6 lule të tjera. Sa lule ka ai në ditën e parë? Pra Zimba jep dhe 6 lule të tjera. Atëherë kemi, në njërën nga format ju mund të gjeni, në mënyrën që ju pëlqen. Mirë po, ne kemi dhe formën që ju pëlqen juve, pra kemi, jemi në shtyllë, dhe për ta bërë këtë gjë, 9 plus 6, sa bëjnë? Po, pra, bëjnë 15, 5 plus 1 në mendje. 9 plus 1 bëjnë 10, 0, a 1 në mendje. 9 plus 1 bëjnë prapë 10, 0, plus 1 në mendje. Dhe 3 plus 1, 4. Mos harroni të shkruani numrat që ju mbani në mend, për arsye se në format të tjera mund të ju ngatrohet. Pra në këtë rast, nga kjo detyrë kemi rezultatin 4005. Pra 3999 plus 6 fitojmë numrin 4005. Po tek tigri. Kur tigri ka vlerën, cila është vlera e tigrit? 3794 plus sa? Plus 6. Pra 4 plus 6 10, 0, a 1 në mëndje. 9 plus 1, 10, pra, 0, a 1 në mëndje. 7 plus 1, 8, dhe qëfar bëjmë? Tani nuk kemi më në mëndje, qëfar në dodhë me numrin 3? E përshkruajmë pra. Kemi rezultatin 3800. Dikush nga ju, si ekspert i mirë, pa përdorë fare formën në shtyllë, veç se ka gjetur rezultatin. Pra kemi rezultatin 3800. Po te piglet, sa e ka vlerën piglet, luleve? 6498 plus 6, pra si e fituam këtë rezultatin këtu? E gjejmë pak. 8 plus 6, 14, 4, a 1 në mendje. 9 plus 1, 10, 0, plus 1 në mëndje. 4 plus 1,
5 dhe numrin 6 e përshkru. Ajmë, pra 6504. Kurse për ditët e tjera, për të përdorur në mënyrë të logjikshme detyrën tonë, atëherë, këtu kemi 6, këtu kemi 7. Dhe thot kemi shtuar vetëm një lule më shumë se sa ditën e parë. Pra ndaj, pa u lodhur fare të logarisim në shtyllë apo në ndonjë formë tjetër. Kur shtojmë numrin 3999 6 lule, fitojmë numrin 4005. Kur shtojmë 7 lule, 4006, pra vetëm një lule më shumë. Ndërsa kur shtojmë 8 lule, 4007. Po tek numri 3800. 3794 plus 6, sa është vlera? 3800. Po kur shtojmë 7 lule? 3801. Po kur i shtojmë numrin 3794 8 lule, cila do të jetë shifra që do e fitojmë? 3802. Pra ngjajshëm vazhdoni dhe plotësoni tabelën, këtë dhe tabelën tjetër që ndodhet në librin tuaj. Kurse, tani kemi një detyrë tjetër. Çfarë po ndodh tani? Në një fermë, Zimba kishte mbledhur 2342 lule. Pra në një fermë, me kopë shumë të madhë, Zimba me mishtë e saj ka mbledhur 2342 lule. Më vonë, Pu, për ta falenderuar, ka mbjellur në kopë dhe 9 lule të tjera. Detyra jonë është të gjejmë se sa lule kanë mbjellur ata së bashku, gjithsej në fermën e tyre. Pra, si mund ta gjejmë këtë gjë? U kam thënë dhe më parë, kur kemi probleme me fjalë, ne duhet të sigurohemi se kemi lexuar me vëmendje detyrën dhe ato çfarë kërkohet nga ne. Pra, Zimba, sa lule kishte mbjellur? 2342 lule. Kurse Pu, sa ka mbjellur? Plus 9 të tjera, 9 lule të tjera. Pra, kur pyesim sa lule janë gjithsej, si mund ta gjejmë atë? Duke mbledhur numrin e luleve që ka mbjellur Zimba, bashkë me numrin e luleve që ka mbjellur Pu. Pra, kemi detyren. Gjithsej, nuk po e dim sa janë. Dhe për ta bërë këtë gjë, marrim 2342, numrin e luleve të mbjellur nga Zimba, plus 9 lule të Pus. Tani më tregoni ju mua, sa lule janë gjithsej? Po presim dhe pak? Po pra, numrit 42, kur i shtojmë 9, fitojmë numrin 51, dhe numrin 23 përshkruajmë. Pra në njërën nga format, e logjikshme që e zgjedhim detyrën, ose vazhdojmë me mënyrën që përdoret ju. Pra 2342 plus 9 bëjnë 2351. E rëndësishme është që ne të dy, bashkë me Zimbën, kemi të njëjtin rezultat. Tani, bashkë me Zimbën, juftojmë që të ushtrani detyrat të ndryshme me mbledhjen e numrave. Pra mbledhni një numër 4 shifror, me një numër 1 shifror, me njërën nga mënyrat që juve ju pëlqen, dhe ushtrani mënyrat që mësuam bashkë. Duke shpresuar se i keni kuptuar detyrat dhe duke falenderuar shumë për vëmendjen, unë ju përshëndes dhe uroj një ditë mbarë, mezi pres të takohemi sërish. Miru pafshim!